Kodi rrugor ka nisur zbatimin edhe në qarkun e Gjirokastrës, ku së fund me një vëmendje i kushtohet edhe dy neneve në veçanti ati të vendosjes ripit të sigurimit dhe përdorimit të celularit gjatë guidimit të mjetit. Specialisti policisë rrugore Artan Targa po unë se regullat e repte të cilat ka nisur të respektojnë ka dhënë edhe rezultatet e para ku për gjatë muajt shtator nuk është shënuar asnjë aksident rrugor me pasoj vdekje. Shërbimet e policisë rrugore të qarkut të drejtorisë vendore të qarkut Gjirokastër me qëllim parandalimin e aksidenteve dhe rritjen e elementeve të sigurisë në rrugë ka forcuar kontrollin në rrugë gjatë për drejtuesit e mjeteve me qëllim zbatimin e kodit rrugor në përgjithësi dhe të neneve të veçanta në veçantë siç është përdorimi i ripit të sigurimit të drejtuesve të mjeteve si dhe të udhëtarëve që qarkullojnë në rrugë, përdorimi i celularit, shpejtësia, një element shumë i rëndësishëm për aksidentet, kemi mos respektimin e sinjalistikës rrugore e të tjerë. Me qëllim parandalimin e aksidenteve, policia rrugore ka vendosur shumë masa administrative për shkeljet që ka konstatuar. Duhet të themi se sidomos seksioni policisë rrugore në rrethin e Gjirokastrës ka marrë shumë masa si në qytet, por edhe në akset kryesore që mbulon ky seksioni qarkullimit rrugore. Për muajin shtator, nga ana e policisë rrugore në rang qarku janë vendosur 463 masa për celular, për përdorim celular gjatë drejtimit mjet, ku nga këto 398 masa ka vendosur vetëm policia rrugore e Gjirokastrës. Si dhe janë vendosur 347 masa për mos përdorim të ripit të sigurimit dhe nga këto 112 masa janë vendosur vetëm nga policia rrugore e Gjirokastrës. Kjo tregon që është bërë një punë shumë e mirë për parandalimin e aksidenteve dhe për muajin shtator ne nuk patëm asnjë aksident me pasoja fatale për qarkun tonë. Policia rrugore ka mision për zbatimin e kodit rrugor dhe edhe edukimin e drejtuesve të mjeteve për zbatimin e kodit rrugor. Edhe kjo intervistë që po zhvilloj me ju është në kuadër të këtij synimi që drejtuesit e mjeteve të kuptojnë dhe të zbatojnë kodin rrugor pasi është për rritjen e sigurisë së tyre në radhë të parë dhe për sigurimin e të gjithë lëvizjes së mjeteve dhe të njerëzve që udhtojnë me këto mjete. Deri tani për përdorimin e celularit zbatohet në 171 i kodit rrugor, por është gjoba na 500 deri në 1500 lekë. Kurse është kërkuar nga anë e policisë rrugore pasi ky nen është, domethënë, është shumë i rëndësishëm për rritjen e sigurisë në rrugë dhe është kërkuar që të rritet kjo masë, të vjet fishohet. Ndërkaq policia rrugore bën të ditur se kodi i ri, sidomos për përdorimin e celularit në mjet, do të zbatohet dhe nuk do të ketë tolerime ndaj drejtuesve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor.